Nëse Bardhi dashuron vërtet, nuk besoj se do vendoset. Nëse të isha familjar i Bardhi dhe do shija Sarën për shumë ulqer, më shumë porime meritonin këto momentet e fundit, se sa me Bardhin, edhe tani edhe unë një farë forme do reagoj, a i sa ka mundësi në dorë, pra duke i qërë foto. Po, do ngele vetëm reagimi jot, jo i personit. Jo i Bardhi, të shtu që prandaj them në kuadrë tashe themi, vetëm ja vlen që ta diskutojmë. Po unë dhe ndalua pak të kjo pjesa e fëmive, se është bërë një të meri vërtet me këtë do bëj fëmi, me të do bëj fëmi, me të i kanë bërë fëmije tani. Por i bëjnë fëmije ta, po pas të i bëjnë. Por i bëjnë, po pra, po kjo është problemi dhe kjo këtë duat të dalun, që nuk është problemi të bërit fëmije, është problemi të rriturit të fëmijesë. Edhe kur je parë vetë. Ta bësh fëmijën thua ti nuk zgjat sa ta rritesh. Me që jemi tek thashë theme, nuk e di nëse është thashë theme apo e vërtet, flas për lajmet që kanë po qarkullojnë aktualisht, mbase guxoni di diçka më shumë lidhur me një lidhje me Seriolës, Eriola Doçit dhe reperit i njohur Azet. Nuk e di çfarë ka të vërtet në këtë situatë. Kjo në fakt asë nuk është që di atë shumë, sa e përket në serin e se janë bashkë, nuk i di çfarë më i të thënë. Blendi Mane na ka thënë në Top Channel që është një personazh që është në botën e muzikës, që jeton në Gjermani nëse nuk gaboj, dhe droni që i mbëriti me E zemër A, kështu që tani konkluzionet mund edhe t'i nxjerrim. Dhe kjo video që është publikuar nga Icon Style nëse nuk gaboj. Po, E A, Ergula, A Z. I tregon dhe bashkë, kështu që guxon. Mund t'jemë bashkë, nuk e di, nuk kam informacione se përket. Okay. Jemë më e mira, The King of Big Brother, pra, nuk e kuptoj. Mbretëresha në këtë rast. Po pra, pse ka bërë The King, mund t'a kështë bërë The Queen, po nejse. The King, të ka nga të parë drejtor minister, që nuk marë në gjinie, dhe ka mendur që të mbretë. Duke që ka qenë femëra e që ka bërë dronin, sepse ka pas barazi gjinore aty brënda. Okej, gjithsesi. Jo, e di pse, sepse kishte dalë Romeo me Julin, më duket, me Julian, që kishin thënë unë jam mbreti dhe unë jam mbretëresha, kështu që ai që të jetë brenda e ka bërë The King, domethënë Ariola është e dyta. Unë për këtë marrëdhënien kam përshtypjen që doli më një herë tash themi pas tash themave që Ariola do të krijoj tani ose pas memeve që Ariola do krijoj diçka me Silvin, që i është vënë brapa dhe pasi kjo doli një herë nga shtëpia, nuk do rrezikoj. Silvi, të lutem mos më angazhon Silvin sa ishi dashuruar me Romeo. Okej. Ai ka deklaruar shpirt simpatinë e tij, mund të dashurosh edhe dy njerëz njëkohësisht. Okej, ai ka thënë tekstualisht që me Romeo mund të dashurohet dhe një burr. Okej. Okay. Ke parë besoj këtë pjesë. Tani kam lexuar. Në media është shkruar kjo gjë, një deklaratë e tillë të një djali se kishim dëgjuar, prandaj ka bërë çudi. Po mirë, mua më pëlqen që ai është mendje hapur në këtë pikë, se këtu po ti thua se një djali që ti i dashuruar me një djalë tjetër fillon edhe ofendohet ose fillon mendon që ne po flasim për seksualitetin e tij. Nuk është e vërtetë. Ti mund të jesh dashuruar me diçka edhe platonikisht. Ose mund të thua që të ka zgjidhje që të pranosh është një djalë simpatik, edhe ti që je djalë mund ta pranosh. Sa djem janë dashuruar me Messi, me Ronaldo. Si fuçë kjo, nuk më duket si fuçë. Po përpiqet bëj një lloj aleance mendon Silvi. Ti afrohet Romeos. Me që jemi tek Romeo, ndërkaq kemi një tjetër personazh, flas për Jetmirin, Jetmir Salaj, që është mos gabojm tashmë konkurrenti më i ri. Ai u fut me kurorën për Romeo, no? Me kurorën. Me kurorë, duke thënë që e mbështes, më pëlqen loja e tij. Po, por kemi parë debate edhe kështu, mos ma bëj mua të vetullon ashtu ti kujt ja bën ti atë. E pash atë pjesën e videos. Lejohet kesh vetë ulan Big Brother. Po Jetmiri më pëlqeu shumë se si e përballoi këtë presionin që shkoi Romeo ti bënte me këtë muhabetin e vetullës, mos ma ngri mua vetullën i tha, "Oh, po ti mos më fol mua kështu." Pasi uli kokën dhe bëri sikur po dëshpërohej, domethënë për këtë tërheqje vëmendje, më pëlqeu shumë si e përballi. Kështu që Romeo besoi që ndjet pak i rrezikuar nga Jetmiri. Jetmiri e di si funksionon doja. Mund të kanë rolet të dy fishta, pra mund të jenë si motra në rolet që kanë në shtëpi. Unë mendoj që Romeo është vërtet pak e kërcënuar nga ky çuni nga Jetmiri, sepse ka kuptuar që ky i njeh lojën, ka kuptuar që ky hyri me një lloj dege ulliri, si thua, përpaqe mes të dyve, edhe ka menduar që ky po ja merr kalan nga brenda. Ja ta dëgjojmë edhe guxonin. Në fakt, jo, mendoj gjithë banorët që kanë qenë dhe futën në Big Brother, mendojnë që janë shumë të fortë, por realisht në Big Brother, ose në përgjithësi edhe njëtë, nuk është që ke kalu që atë rrugë dhe i lejtor shumë i fortë. Jetmiri, në fakt, është futë si mësus, ka të bëj, e ka një farë tabletët të bërë të cilën e kam bushë, të shka të të bëjnë e Big Brother edhe në fund të del me Game Over, si u shkandal të gjithë litarë që jënë fut, që kanë qene, jënë fut... Pra se ka rrugën e gjatë, po thua? A mund tjetë edhe mund ta ketë rrugën, të mon rrugën e gjatë, po thjesht nuk arrin të këtë trofeo, për shkak se trofejet i ka fitu në fakt vetëm me si përmi 7 herë, jo tjetë. Qartë.
Shiko, ka ca njerëz që janë të apasionuar vërtet pas Big Brotherit, ëh, se e mirin shumë. E duan shumë Big Brotherin, edhe në fillim ti mund të mendosh se çfarë s'kan çfarë të bëjnë këta njerëz me jetën për shumë. Fakti që ka ardhur nga Kanada. Po, shiko, ai do të shkojë prezant në media, dhe gjatë gjithë këtyre Big Brotherave të tjerë, mesa di unë, ai ka qenë opinion bërës, pra ka krijuar një influencë në një lidhje live nga celulari dhe tjetër të lësh gjithçka jetën tënde aty dhe të bish këtu. E ka sfidë personale, në disa target grupe dashuria për Big Brother është shumë e madhe. Me qëse jemi tek sfidat, Zhaku, një sfidë e dhënë nga vllai i madh është prishur nga Juli, nuk e di e ke parë apo jo. Sfida që ishtë dhënë Eglës edhe Heidit. Jo, Egla është aktore e papar, bëqen shumë, përse si aktrone, dhe bëri shumë mirë atë sfidën. Nuk e kuptove shumë mirë, Julis nga e mori vesh që... Nga një zarfi cili ishte me sa kuptoj i arruar në dhomën e rëfimit, apo i lënë aty me dashje, pa dashje nga banorët, nuk e di, po di që lezoj diqka. E ka prishë shumë misionin. E ka bërë këtë gjë, sepse Juli ka shumë kohë që mundoj tjetë në qëndër të debateve, mendoj unë, edhe nuk ja ka arritur do të ta bëj shumë mirë. Dhe herë pasere ka marrë mbi vete dhe ca merita për ca lëra që janë bërë brënda që në syrin tim nuk është se ka qenë Juli strumbullari e tyre. Kështu që në këtë moment ka gjetur rastin që të prish lojën, të prish budgetin dhe gjithë shtëpia të kërë kundër Juli që a i të dalë në qëndër. Dhe me kriminalitet këtu në studion tonë, edhe porosit si i veprës penale shko në burg. Vërtet mund mos tjetë protagonisti, po i kryon a i disa situata, ndoshta. Mendoj që mundohet më te përse sa e bënë në atë gjullurdin që bëhet aty Juli nuk është dhe ashi e fuqi shumë për të bërë keq, do me të... Dakor, Guzon, si e mendon? Në fakt, Juli, ta bësh një loj, brenda një loje, është gjë bukur, kështë që Juli ka jetë me këmbar, pëse jo, pëse mos ta bëj një loj, du mund të ta prish loj. Pra, ju prezentua mundësia, po thua ti, e shfrytëzoj në këtë mënyrë, si kurse mund të bënda, si kurse kështë e letëzuar atë zarë. Ose mund të aflisë vetë me Eglën? Nuk ndëgjova, në fakt. Pra zgjodhi ta bënde, ishte zgjedhje, mund edhe të bënde si kurse kështë e letëzuar zarfin. Po pa të shumë është loj, edhe pse ka zgjedhër loj e tina, dhe më pëlqen, Juli më pëlqen si luan, ndo njëherë, jo shpesher. Gjithësësi, kurios jemi qëfar do të ndodhë sot në mbrëmje, ke ndo një ide, Zhaku, në kuptimi qëfar pret që mund të ndodhë me dhe bajzë. Se si për presëm se më ka përqyër, ndryshë, dhe në më shumë se të gjitha promo të mundshme të Big Brotherit, më ka përqyër promoja e kësaj herë, sepse janë këto pamjet që në fakt janë pak të vështira për të daluar se është drita fikur mes Franceskës dhe Sarës, dhe është Ledioni në fund që thot, në fakt ata aty brënda janë po ashtu si jemi në jashtë. Edhe nuk e di se si do të trajtoj këtë gjë, dhe nuk e di se si është kurioz jemi të gjithë, por sonte si thoni ju sot në mbrëmje. Jo, ne s'kemi më kohë dhe të duam, është time's up. Faleminderit Jacqueline, faleminderit Guzon, ne duhet ta mbyllim. Faleminderit dhe ju që na keni ndjekur, po mos harroni më njëherë më pas është edicioni lajmeve. Ne takohemi nesër.